Përshëndetje, unë jam Blake, jam Amerikan, por kam jetuar 2 vite në Shqipëri dhe kam pasur mundësi me mësu gjuhën Shqipe. Tani jam kthyr në Shqipëri, kam ardhë me një grupë Amerikane. Unë jam Jonah, ju mund të shikoni që unë kam shumë boj këtu në rroba. Ne jemi këtu në Tropoje edhe po bëm një projekt humanitar, në një spital edhe një kopsh. Po mësojmë fëmijëve për historinë amerikane, për historinë e Europës, për disa grupe të tjera, për aktivitete, sporte. Ju i dini që shqiptarët e duan shumë amerikanët. Prandaj, do më thonë, jam shumë i kënaqur me shqiptarët, edhe i dua shumë Shqipërinë, edhe i dua shumë shqiptarët. Unë mendoj se fjalë shqiptare më e bukur është Shqipëria, se neve i themi Albania. Por këtu juve toni Shqipëria, edhe është shumë bukur që është shumë ndryshme, por ka të bëjë edhe me Shqiponia. Mua më pëlqen shumë fjala byzylyk. Po nuk kam byzylyqe, po më pëlqen shumë fjala se nuk e di pse po tingullon mirë byzylyk. Unë besoj se ushqimi i preferuar do të jetë fasulej me lëng, do të jetë lëng. Pa lëng nuk është i preferuar, por me lëng shumë mirë. Unë mendoj se kam përgjegjësi me ardhë këtu dhe me u bë vullnetar që të ndaj ato gjëra që unë kam pasur me ju shqiptarët.